Mendoj që një pjesë e rëndësishme të atyre që mund quhen premtime të shumë viteve po të realizuara në mënyrë të plot tani që nga eliminimi I shumë taksave të tatimeve për biznesin e vogël dhe biznesin e mesëm, rritjen e pagave në sektorin arsimor dhe shëndetësor, rritjen e pagës minimale në 30.000 lekë të reja. Atyra besoj që tashmë janë marë, dhe të treja bashkë këto më bëjnë besoj që në 4 muajt në vazhdim dheri sa të realizohen zgjedhjet parlamentare në Shqipëri, nuk ka shumë vënd dhe nuk duhet që të ndodhin vendime tila, thjesht elektorale, sepse ato mund kryer një situatë pozitive nga e cila mund përfitosh elektoralisht në këto momente, por shkaktojnë shumë probleme në periudën afat mesme dhe afat gjatë, kur nuk meren me standarde dhe me cilësinë e duhur si vendime. Duke që nga pikpame e politika publike po sillemi si një qasje elektorale, sepse po që së do të shikojmë rritja e pagave, fjala vjen, është një rritje jashtëzakonisht e fort, një rritje e premtuar prej kohësh dhe po realizohet në vit elektoral. Kemi mbështetjen për bujqësinë, për karburantin për bujqësinë, që ishte gjithashtu një premtim elektoral dhe po fillon të bëhet tani. Kemi përjashtime nga taksat tatimi fitimit për segmente gjëra të biznesit. Kështu nga kjo pikpamje unë mendoj që sjellja e ekonomisë është pothuajse në gjendje të sjelljes elektorale. Dhe ajo që unë mendoj do të jetë që pas përfundimit të procesit zgjedhor ne të marrim në rikonsiderat edhe një herë politikat publike për ndërtuar politika fatgjata dhe jo politike të bazuar në ciklet elektorale. Fatkeqësisht edhe një herë unë shpresoj që të mos kemi në shturje të ndjeshme të disiplinës fiskale tatimore për shkak të fushatave elektorale dhe që të mos rrezikojnë akoma edhe më shumë ekuilibrat sepse siç thash niveli deficitit dhe I borxhit publik, deficiti fiskal për vitin e ardhshëm I planifikuar tashmë në buxhetin e 2021-shit është realisht shumë I lartë, çka do të thotë që nëse ne nuk do të realizojmë të ardhurat, mundësitë për rritje të mëtejshme të borxhit publik janë zero.